A po doni me ditë se qysh është me kon atdhetar e patriot me zemër? Atëherë, ju kisha ftue me këshyr qët video bashk me mu deri në fund. Pastaj kom do fjalë për këtë pjesë. Do t'ja tjegar mikut Datën për mbi sy. 2000 vjetë urotën për liri. Heo maj Drenicë, Ta pusha balin o krah për krah. Baba me djali. Besoj që tonë e dini që edhe unë jam patriot me zemër për nënë Shqipëri, dhe më thonë përgjithësi për shqiptar. Që besa, so herë shoh video që tregojnë se çka kanë hjek në për lufta për me bo Shqipërinë, unë ja nisi me kajt, sepse me kon shqiptar është tepër seni veçan. Shyqyr Zotit që jena shqiptar, e shyqyr Zotit që jena prej një shtetit që nuk jena flishnaka, po e rujna njënë tjetrin çdo herë. Por politikan nuk kam qa foli, sepse tonë e dina që Edi Ramovici për karrikën e vet është në gjendje më në e shit në Shqipëri. Po nuk kena me lon kurr, sepse gjakun e aty në dëshmorëve korre për jetë me lon për tokë s'ke. E ty, motra jonë shqiptare, ishallah Zotit të natë mira të jep, që këke patriote me zemër e pedëjshe çdo cep të shqiptarisë.